أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلمدريم ذي الأفدريمات يتقين الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا ذمشير الله عز وجل شوم بيتا فامينتي شوكتتي سيشار بسنك ذنجيث أتا تشابسون ديري ديدنا جوكيمت Të ndëruar vëllezër, të ndëruar motra, jemi në prag të muajit të bekuar të Ramazanit dhe se të gjithë prej neve jemi që kemi të meta, kemi gabime, mirë po këto të meta dhe gabime mund t'i përmirësojmë ose para hyrjes në Ramazan ose pas hyrjes në Ramazan duke ra istighfar për gjunahet e tona. Istighfari është element kryesor kyç në jetën e besimtarit, element kryesor kyç në lumturinë tonë këtë botë, ashtu edhe botën tjetër, është prej veprave të zemrës, është prej punëve që i don Allahu Azza wa Jall. Me lejnë Zotë Gjellu Ala në këtë video dhe të cekim disa veçuri edhe disa dobi që i përfitojmë na nëse bim istighfar për gjunahet e tona. Prej dobive që i ka istighfari, që të gjitha këto dobi që do të cekim kam bazën e tyre në Kur'anin famlar, edhe në sunetin e pastër të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dobia e parë është istighfari është shkak që Allahu të na fal neve gjunahet dhe mëkatet tona. Andaj ai i cili bjen istighfar në momentet që ka kryer gjunahin ose pas gjunahit një periudhë, me lejnë Allahut Azogjel, nëse ki istighfar është i sinqert, Allahu ka për t'ja falur gjunohet ati. Ka thënë Allahu Azogjel në surën Nisa, ajetin 110, konkretisht për këtë qështje, wa me ja'mel suën au jadhlim nefsehu, thumë me jeste u filillah, je gjidillah hafur rahime, a i cili pra ka bondu një të keqe, ose ngarkon vetën me gjunohet, pasta i kërkon falet Allahu Azogjel për gjunohet në fjalë, ai e gjen Allahun i cili është falës edhe mëshirues, pra Allahu e fal edhe mëshiron. Dhe ashtu Allahu ka thënë në hadithin kutsi, o robrit e mi, ju boni gjunahe gabime ditën dhe natën, e unë u afali gjitha gabimet, andaj kërkoni falje tek unë, nga se unë ju fali juve. Sa do që kanë arri gjunahet e tua tjenë të shumëta, ti bje istighfar të Zoti, nga se Allahu ta pranon istighfarin ton dhe ti fal gjunohet e tua. Istighfari është shkak për çlirimin nga brengat, për shtimin e riskut dhe lirimin nga ngushticat e jetës. Allahu t'i hap dyert të cilat janë të mbyllura. Allahu të ruan nga fatkeqësit edhe Zoti të liron nga brengat që ty të kam kaplu në këtë botë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e vërtetë, ai i cili angazhohet edhe angazhon veten e tij me istighfar, Allahu i bën rrugdalen e çdo ngushtësi, çlirim nga çdo breng, dhe Allahu e furnizon nga ati sja marr mendja. Istighfari është shkak i zbritjes mëshirës hyjnore dhe është shkak për të shpëtuar besimtarin dhe besimtarja në këtë botë dhe botën tjetër. Jemi duke hyrë në muajin e mëshirës, a dëshirojmë të na kaplojë mëshira Allahut, atëherë letë bim istighfar. Ka thënë Allahu Azza wa Jall, laula tastaghfirun Allaha la'allakum turhamun. Pra kur tregon Allahu Azza wa Jall për Salihun alayhis salam, kur i drejtuai popullit të tij, qala ya qaumi lima tastajiluna bis sayyi'ati qabla al hasana. Laula tastaghfirun Allaha la'allakum turhamun. Sura An-Naml ayat 46. I tha pejgamberi Allahu Salih alayhis salam popullit të tij, o popull im, pse ngutemi me e kërku të keqen vazhdimisht dënimin, para se me kërku të mirën nga Allahu Azza wa Jall? Andaj, pse nuk kërkoni falje tek Zoti Xhellahu Ala, që përmes kërkim faljes istighfarit Allahu t'ua fal juve gjunahet? Istighfari është shkak për zbritjen e shiut, frizimin me fëmi, edhe arritjen e bereqetit. Për të arsye, Allahu tregon për Nuhin a.s. në surën Nuh, ajeti 10, 11, 12, kur ai ju drejtu popullit të tij. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Un ju thash o Zot popullit tem,
Bini istikfarit e Zoti juaj, nga sa Allahu është që falë shumë. Allahu përshkak istikfarit tuaj ju lëshon shimë e bëlluk nga qieli. Ju shumon pasurin tuaj dhe ju dhronë thmim e bëlluk. Ju bënd të keni kopshte dhe ju jep lëmejt e begatëshëm nëse ju bini istikfar. Pra, lëshon shi Allahu nga qieli, pastaj Allahu e shton pasurin e ati popullet që bini istikfar, i dhronë thmim. I dhronë bereqet në punët e përdishme në kopshte dhe ju jep uj me bëlluk. Gjithashtu istikfare e mposht shejtanin cyqin e ti. Shejtanin malkuar është betu para Allahut azhullet dhe ka thënë pasa kërnenin tënde o Zot jem. Nuk do të lepa i mashtuar robrit e tu dhe isa të janë shpirtrat pra në trupet e tyre. Allahu azhullet tha pasa kërnenin dhe madrin time dhe tu afali atyre gjunat par aqsa ata vazhdojnë të bin istikfar për gjunat e tyre. Bojnë gjunat në ditë. Por për derisa bini istikfar, une i premtoj atyre që u afali gjunat. Hadithin e ka shumë ima Mahmedin në Musnid e di dhe Hakimin e Musnedrekun, hadithi është Hasan i mirë. Ata të cilët bini istikfar janë njerëzit me më pak mangësi dhe më katët e tyre janë të falet të Allahu Azze u Ajel. Hadithi është i vërtet, ku thot pejga me sram, puba qoftë rëpraat që në fletushkën e ti gjenë shumë istikfar, pra i lumëtur, lumëa i cili në fletushkën e vreprave të ti të mira, gjenë se ka bo shumë istikfar të Allahu Azze u Ajel. Hadithi është i vërtet tuba, pra është një lumë i cili gjendet në gjenetin e Allahut Subhanahu wa Taala. Për atë syje, besimtari duhet vazhdimisht të bjerë istikfar të Allahu Azze u Ajel. Është pyetur njëri prej dietarëve, cila është më e dobishme për robin, me bo istikfar apo tesbih, sidomos në kohën e syfyrit. Ai ka thënë, nëse petku është i pasër, atëherë temjani dhe uji i luleve është më i dobishëm. E nëse petku është i ndytë, atëherë sapuni dhe uji janë më të dobishëm. Ka thënë, tesbihu është temjani, pra misku i të pasërve, ndërsa istikfari është sapuni i mëkatarëve. Mirë po, prej dobive, gjithashtu prej fryteve që ne i sigurojmë me istikfar të Allahu Azhjel, prej tyre është ma marmi siguri se Zoti nuk do të na denoj për derisa na bimi istikfar edhe pse bojmë gjuna na dit, edhe pse i mëkatojmë Allahut në Ramazan dhe jashtë Ramazanit, për derisa kemi të instalum istikfarën kokën tonë, në gjuhët tona, Allahu na ka premtu se na fale gjunohet. Ka thënë Allahu Azhjel në surën Al-Fal, o ma kenë Allahu li adhibahum o antefihim, o ma kenë Allahu mu adhibahum o hum jeste u firun. Po Allahu nuk do t'i denoj ata Muhammed derisa ti je në mes e tyre, dhe Allahu nuk do t'i denoj asnjëherë derisa ata bin istikfar për gjunat e tyre. Nëse ndalemi dhe analizojmë këtë fjalë Zotit, do të vim në përfundim se ne jemi privuar nga një shkak kryesor i faljeve të gjunave tona. E aja është shkaku kryesor pra prania pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, domethënë mungesa e tij që na nuk e kemi. Tash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prezencë ka vdek, pra për neve nuk ka garanci se Allahu do të na fal, ndërsa na ka mbet neve një shkak kryesor që Allahu na fal, ajo është istighfari. Nëse na nuk e lojmë istighfarin, Allahu na premton me na fal. Gjithashtu istighfari është shkak për zbritjen e shiut edhe shtimin e forcës tek muslimanët. Allahu ka thënë në surën Hud ajeti 52, o ja qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh yursil sama alaykum idrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. O populli im, kërkoni falje për Allahut dhe kërkoni istighfar dhe kthehuni atij, nga sa Allahu përmes istighfarit ju lëshon shimë bullok, ju jep fuqi edhe u ashton fuqin mbi fuqi, e mos refuzoni me bëu istighfar e të bëheni prej mëkatarëve. Istikfar është shkak për largimin e belave dhe sprovave të njerëzve dhe të tjerëve. Ka thënë Allahu Azza wa Jalla në surën An-Nisa 110, "Men ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah, yajid Allahu ghafurur rahim." Kush bën gjuna ose i bën padrejsi vetes së tij, pastaj bën istikfar, e gjen Allahun se Allahu ja pranon istikfarin, se Allahu është që fal shumë edhe mëshiron shumë xhellewala. Ata që e shpeshtojnë istikfarin gjatë natës dhe ditës në këtë botë, Allahu u jep atyre lumturi të vërtet. Ka thënë Allahu Azza wa Jall, "Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh, yumatti'ukum matan hasanan ila ajalin musamma,
ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. سورة هود آية 3. الله عز وجل نسى بني استغفار تا الله ذا بندوني تكزوتي يواي الله دو تي برمونسوي تكيني تشاستت لومترا كتيت تبريتوني جرات بغاشمه deri në një afat të caktuar dhe çdo vepër miri Allahu i jep shpërblimin e merituar. E në çonse refuzojnë të kërkojnë falë të bini istighfar, un kam frikë për juve dënimin e ditës së madhe. Istighfari është kak për me ta ngrit Allahu vlerën tonde pas vdekjes. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, Allahu i ngrit shkallët e robin xhenet dhe robi i thot ja rabbel alamin, prej nga këto derexhe që po m'jep, prej nga po m'vin. Allahu i thot për shkak të kërkim faljes istikfarit që ka bo e vladjot për ty. Andaj, lejo që me kërku faljet e Zotit o Zot, falja kusurët babës edhe nonës, Rabbi rahm hume, kema Rabbi janin sagir o Zot, ki i rahmet ndaj prindve të mi, ashtu si që patën rahmet ata kur unë isha i vogël, hadithi është i vërtet. Istikfarit është shkak që Allahu me të fut në gjenet inderuar i vla, ende ruara motor sidomos, shpeshtimi ti në këtë mujtë bekum Ramazan. Ka thonë pejgamberi a.s. në hadithin e vërtet, a i cili e thot me bindje doan, pra sejdul istikfer, Allahum në drabi që e kimi cik, nëse vdes para prendimit dilit, ka me hynë gjenet, nëse e thot në mbrëmje, dhe vdes atnat para agimit, a i ka me hynë në gjenet, pra hadithi është i vërtet. Istikfer është kak që Allahum me të pastru zemrën prej një losive të ndryshmeve të gjunave. Ka thonë pejgamberi a.s. i dhe adhnebe ibn Adem, thot thumë më staghfara muhifat, nëse biri Ademit bën gjuna, thot i vendoset ju këtë bufi kalbin nuk të të seuda, i vendoset një pik e zez në zemën e ti, nëse bjen i stikfar, Allahu ja shlyna pik zez, dhe vazhdo në kështu derisa ti rije zemëna pasër. Nëse nuk bjen i stikfar, i nëzihë zemëna për mes gjunaheve. Për të asyje, a i cili vazhdo me gjunahe, edhe nuk bjen istikfar, zemra ti mbulohet me zeza edhe nuk ka hajër prej ti. Për arsye Allah ka thënë në surën Mutaffifin ayat 14, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, por jo të bëmat e tyre, pra gjunohet të metet e tyre, mos istikfar e tyre, ka bo që zemrat e tyre të ndryshken me ndryshke të zeza. Gjithashtu kanë thënë djetarët për istikfarën Katade rahimahullah, Kurani tregon për sëmundje dhe shërimin. Sëmundje për besimtarin janë gjunohet e ti, kurse shërimi nga këto është istikfari. Ka thani Ibn Gjauzi rahimullah, iblisi ka thani ka më shkatruar bit Ademit me gjunahe, e ata më shkatruar me istikfar me dhe me fjallën la ilahe illallah. Ka thani njëri prej djetarëve tjetër e sëllë u sëllë, qudimat i cili shkatruat dhe me vete ka shpëtimin. I thani kush është shpëtimi nëse do me shpëtu prej shkatrimit, a i tha istikfari. Gjithashtu ka thonë njëri prej dietarëve, robi i Allahut nuk ka fqin më të dashur në varrin e tij sesa istikfarin. Apo do të pas bagazh punë të mira, në varr shpeshtoje istikfarin. Ka thënë Ebu Bekër el-Muzeni rahimahullah, o ju njerëz, ju po bëni shumë gjunohe natë dhe ditë, andaj bëni edhe shumë istikfar për gjunat e juaja. Në çonse atë ditën e gjykimit gjeni në fletushkun tuaj mes dy rreshtave istikfar, kjo do t'ju lumturoj, edhe do t'ju gëzoj juve te imase. Ka thonë Shekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimullah, shpesh herndalen një meselet e se nuk arrim me e kuptu mirë. Thot bi istikfar të Allahu njëmi herë, dhe isa Allahu ma hap gjoksin edhe mendjen për ta kuptu meselen në fjalë. Andaj një djetarë thot, nëse dëshiron Allahu me qenë me ty, atëre shpeshtoje istikfarin. Nëse Allahu nuk dëshiron me të humb as njerë, as këtë botë, as botën tjetër, shpeshtoje istikfarin. Nëse dëshiron, pra me e fitu dunjan dhe ahiretin, shpeshtoje istikfarin. Nëse dëshiron me pasu pejgamberin alayhis salam, ke mundësi me bo përmes istikfarit. Nëse dëshiron me u pasu prej gjunaheve, ke mundësi me bo me istikfar. Nëse dëshiron pra me kalu nga dështimi në sukses, ke mundësi ta bësh përmes istikfarit. Nëse dëshiron me shuru vetën prej smundjes edhe të afrimit e tu, bje për vete istikfar edhe për të afrimit e tu. Nëse dëshiron me largu mësyshin, zilin, apo magjien nga vetja jote, shpeshtoje shpesht istikfarin. Nëse dëshiron me e largu sterilitetin edhe me këthy në fertilitet, duke u furnizu me thmi, këto ki mundësi me bu me istikfar dhe ndimi rasin e Sheikh Albonin që e ka kazu me një qift në Jordani, të cilës kam pas 10 vita martes thmi, dhe kanë shku të hoxha me i tregu qka me bo. Atër hoxha i ka thënë, shpeshtone istikfarin, dhe ata mëngjes dhe mbrëmë e kanë ra istikfar,
edhe pas një kohë Allahu i furnizoj me evlad. Shpeshtimi i istighfarit i largon vezveset nga besimtarit dhe frikën nga gjinët dhe njerëzit. Andaj kanë ardhur mundesh me mosfumë vezvese, me pas frik, këtë ki mundësi ta largosh një herë për gjithmonë duke e shpeshtu istighfarin dhe duke e lag gjuhën tënde me istighfar. Nëse dëshiron me ja thy qafën shejtanit, me mpu shejtanin që të ka shtyn gjunahe, bjerë vazhdimisht istighfar. Nëse dëshiron me fitu dashurinë Allahut azhual, bjerë istighfar. Edhe nëse dëshiron që për çdo breng, për çdo hall, për çdo dert, me pas rrugdalje, me pas sukses, shpeshtoje istighfarin te Allahu azza wa jall. Allahu na bëf për atyre që e shpeshtojnë istighfarin, pasi shumë kemi nevojë për të, sidomos këtë muaj bekum. Sonte me lenin Allahu azza wa jall taravia e parë. Elus Allahun që të na forcoj edhe të na mundsoj që me i fal taravit së bashku deri në fund Ramazanit. Nëse ditë dita e parë e muajit bekum Ramazan anë kanë botës, ju dëshiroj agjërim të lehtë edhe të pranuar. Me lenin Allahu azza wa jall vazhdoj me ciklin e ligjëratave para taravis, ligjëratave në syfyr, mukabeleve, edhe eventualisht ndonjë ligjërat tjetër. Allahu na dhosh sabër, na dhosh jetë, edhe na dhosh vullnet për ta treguar fenë e tij. Ajeti më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.